Të nderuar kryetari i Parlamentit, të nderuar deputeti, të nderuar zoti Braçe, faleminderit për mundësinë që të flasim për bujqësinë, edhe pse jemi në interpelancë pas një kohe të shkurtër, sot me dy të tilla. Shqetësimi në fakt ngrihet në një mënyrë të veçantë për ujitjen, një zonë e cila ka pasur një vëmendje të shtuar qeverisë sonë dhe të Ministrisë Bujqësisë në të gjithë periudhën nga 2013 deri në 2022. Dhe kjo për arsye të kuptueshme, sepse zona e Lushnjës dhe Divjakës ka qenë dhe mbeten prodhues të rëndësishëm të produkteve bujqësore në fushë, në serë, në tregun e brendshëm dhe atë të eksportit. Është detyrim nga ana institucione që unë drejtoj, respekti për njeriun e punës dhe përpjekja për t'ju gjendur pranë dhe për të lehtësuar brenda mundësive buxhetore që ne kemi, vështirësitë e tij. Si fillim dua të theksoj se çështja e ujitjes dhe kullimit mbetet për Ministrinë e Bujqësisë prioritare. Kjo për disa arsye. Së pari, ashtu si kurse tha dhe ju, reshjet në vënd kanë ndryshuar në strukturë dhe në sasi. Tendencë që do tjetë edhe më rëndësishme në të ardhmen. Raportet ndërkombëtare tregojnë se deri në vitin 2035, temperatura mesatare e rajonit tonë, si pasoj e ndryshimeve klimatike, do të rritet me 1 gradë Celsius, dhe ndërkohë parashikohen që shirat do të ulen me 10-20%. Në këto kushte, përveç se vetëm ujitjes, duhet të diskutojmë dhe rreth masave parandaluese të përmbytjeve dhe investimeve të nevojshme për të forcuar kapacitetet tona për të ulur impaktin e këtyre fenomeneve negative në të gjithë vendin. Pra, përpjekjet tona në këtë kuadër janë shumë plansha. Eksperienca e dimrit të fundit në të cilin investimet në argjinatura dhe gatishmëria e hidrovoreve mundësuan evitimin e një katastrofe me impakt të rënd ekonomik, social dhe mjedisor, dhe na treguan se përpjekjet në këtë drejtim duhet të jenë të vazhdueshme. Së dyti, bujqësia jonë ka nevojë në rritje për ujë, si dhe përsa i përket kulturave që kultivohen, të cilat kanë nevoja të larta për ujitje, ashtu dhe për kohën në të cilat këto sasi ujë janë të disponueshme për fermerin. Së treti, procesi i përmirësimit të sistemit të ujitjes dhe kullimit ka qenë një proces i vazhdueshëm për Ministrinë, e cila ka angazhuar dhe angazhon mjete të rëndësishme financiare dhe është mbështetur në mënyrë të fuqishme nga partnerët tanë. Kështu vetëm në periudhën 2013-2022 janë investuar rreth 23 miliardë lekë. Në investime në infrastrukturën e ujitjes dhe kullimit në shkallë vendi, ku më duhet të them se zona e Lushnjës dhe Divjakës ka qenë ndër më të përfaqësuarat në këtë buxhet me rreth 4.6 miliard lekë, ose rreth 34% të totalit të investimeve. Me anë të këtyre investimeve, u ndërtuan apo rehabilituan më shumë se 44 diga rezervuarësh të cilat rrisin sigurinë dhe aftësinë ujitëse, rreth 90 kilometra argjinatur të mbrojtjes lumore, u sistemua 24 kilometra kanale të ujrave të lartë dhe shtretër të lumejve dhe përrejmve, apo u rikonstruktuan rreth 30% të hidrovoreve të vendit. Këto fonde u përdorën dhe për rritjen e kapaciteteve të mirëmbajtjes të këtyre investimeve me mekanik për bashkit apo drejtoritë e ujitjes dhe kullimit. Sot sipërfaqja ujitëse është 2 herë më e madhe krahasuar me vitin 2013 dhe kemi një akses potencial për ujitje në shkallë kombëtare prej rreth 260.000 hektarë. Kjo shifër përbën rreth 70% të potencialit ujitës në shkallë vendi. Sigurisht të përpjekjet të cilat kanë prekur të gjithë Shqipërinë kanë pasur një impakt edhe më të drejtë për drejtë në zonën e Divjakës. Kjo zonë ka përfituar nga projekti i burimeve ujore dhe të ujitjes të financuar nga Banka Botërore me një fond prej 4.3 miliard lekë për përmirësimin e ujitjes dhe kullimit duke rritur zonën ujitëse në rreth 75% të potencialit të saj maksimal. Ky investim i rëndësishëm në këtë zonë, i qeverisë sonë, në të cilën ju keni rolin tuaj patjetër, lidhet në mënyrë direkte me besimin që ministria ka se këto zona ka qenë të rëndësishme për bujqësinë e vendit, nivelin e eksporteve dhe rezultatet agronomike të admirueshme duhet të disponojnë infrastrukturën e duhur bujqësore dhe në mënyrë të veçantë atë të ujitjes. Gjatë periudhës 2013-2021, në zonën e Lushnjës dhe Divjakës janë kryer investime të cilat kanë mundësuar rehabilitimin e 2 digave të rezervuarve të ujitjes,
të Thanës dhe ato të Divjakës. Rehabilitimin e rrjetit të kanaleve ujitëse kryesore dhe sekondare të 5 skemave ujitëse, që mbulojnë me ujitje një sipërfaqe prej rreth 29.700 hektar, nga cilat rreth 20.500 hektar në zonën e Lushnjës dhe 9.200 hektar në zonën e Divjakës. Më lejoni të përmend në mënyrë më të detajuar këto investime. Dega e ujitëse e Krutjes, 0.81 miliard lekë, që mbulon me ujitje rreth 7.600 hektar, nga të cilat 5.000 hektar bashkia Lushnje dhe 2.600 hektar bashkia Divjak në njësinë administrative Krutje, Kolojnë, Gradish dhe Remas. Dega e ujitëse e Tërbufit, 0.6 miliard lekë, që mbulon me ujitje rreth 4.680 hektar, nga të cilat 3.880 hektar bashkia Lushnje dhe 800 hektar bashkia Divjak në njësinë administrative Gradish, Grabian, Golem dhe bashkia Divjak. Dega ujitëse e Lushnjes, 0.63 miliard lekë, që mbulon rreth 2.900 hektar bashkia Lushnje, kryesisht njësitë administrative Fier, Shegan dhe Karbunar. Dega ujitëse e Çukasit, 1 miliard lekë që mbulon me ujitje rreth 9.760 hektar, nga të cilat 8.760 hektar bashkia Lushnje dhe 1.000 hektar bashkia Fier në njësinë administrative Fjershegan, Alkaj, Krutje, Bubullim dhe Mbrostar. Gjithashtu janë rehabilituar pjesët fundore të degës së Krutjes me vlerë 0.37 miliard lekë, që mbulojnë me ujitje rreth 4.300 hektar, nga të cilat 3.000 hektar në bashkinë Divjak dhe 1.300 hektar në bashkinë Fier. Skema ujitëse Divjak me vlerë 0.69 miliard lekë, që mbulon me ujitje rreth 2.800 hektar në bashkinë Divjak e tjerë. Këto investime kanë përmirësuar në mënyrë të ndjeshme infrastrukturën ujitëse në zonë. Por megjithatë, me punën e bërë nga qeveria jonë në këto vite, përsëri mbeten sipërfaqe bujqësore, siç ju përmendni, të cilat kanë nevojë për ndërhyrje. Në kompletimin e projektit për ujitjen e Divjakës, si dhe sigurimin e ujitjes së plot për fushën e Tërbufit dhe ekonomitë bujqësore në fshatra Çerm, Çerm Pasha, Çerm Proshk dhe Çerm Shkumbin. Në fushën e kullimit në zonën e Divjakës, kemi inauguruar këtë vit veprën më të rëndësishme në sektorin e kullimit të ndërtuar në 40 vitet e fundit. Hidrovori i Divjakës, i cili është ndërtuar nga fillimi, dhe që regulon procesin e kullimit për më shumë se 1.400 hektar tokë, ka ishtë të nevojshme në këtë zonë. Ndërtuar në bazë një sistemi pompash të gjeneratës së fundit, investimi i qeverisë shqiptare prej 83 milion lekë. Duaj që ndalojnë në disa prej hapave të ndërmarë ndërkohë. Skema ujitëse e Divjakës mbulon një sipërfaqe prej 2.800 hektar dhe në përmjet projektit të Bankës Botërore është rehabilituar e gjithë skema në përmjet alternimit të ujitjes me gravitet dhe asaj me tubacionet të mbyllura me ngritjen mekanike, si dhe me ujitjen me ngritjet të nivellit të ujit në kanalet kulluese me barazhe. Përveç sipërfaqes së ujitur, në përmjet këti investimi, përmirsohet bilanci ujor dhe cilësia e ujit që përdoret për ujitje, duke synuar minimizimin e përdorimit të ujrave në toksor me përqindje të lartë të kripës nga puset individuale të fermerve. Realizimi i ujitjes në përmjet kësaj skeme është i bazuar kryesisht në marrjen e ujit për ujitje nga fermerët, në përmjet hidranteve të instaluar në çdo 200 meter në të gjithë tubacionet sekundarë. Përmirësimi i kësaj skeme ujitse ka qenë një objektiv i ministrisë në vijim të investimeve tashmë të përfunduara. Gjatë këtyre viteve janë bërë ndërhyrje plotësuese për instalimin e tubacioneve ujitës sekondar dhe aksesorve të cilët bëjnë të mundur ujitjen e 250 hektarëve. Ministria e Bujqësisë në bashkëpunim me Bankën Botërore ka përgatitur projektin e zbatimit për vazhdimin e ujitjes së plot me presion për rreth 500 hektarë si projekt pilot. Ndërkohë, nëpërmjet këtij projekti do të bëhet shpërndarja e ujit me tubacion deri tek parcelat individuale të fermerëve. Aktualisht jemi duke studiuar mundësitë e financimit të këtij projekti me donatorë të ndryshëm. Jo më larg se dje unë kisha një takim me Bankën Botërore dhe ata shprehen kanë bërë në fakt dhe takime me bashkitë e Lushnjës dhe Divjakës për të mundësuar në vijueshmëri investimin. Në fjalën tuaj i nderuar deputet, ju kërkoni më shumë informacion rreth ujitjes së fushës së Tërbufit. Fusha e Tërbufit është e parashikuar të ujitet me burim ujor rezervuarin e Thanës nëpërmjet degëve të Tërbufit, Lushnjës si dhe skemës ujitse të Çermës. Dega e Tërbufit, që është rehabilituar në periudën 2016-2018 nëpërmjet projektit të Bankës Botërore, mbulon me ujitje rreth 4.680 hektar, nga të cilat 3.880 hektar i përkasin bashkisë Lushnje dhe 800 hektar bashkisë Divjak.
Nëpërmjet degës së lushnjës është parashikuar të ujitet edhe rreth 3800 hektar të tjera të fushës së tërbufit, kryesisht në njësinë administrative Golem, Dushk dhe Tërbuf. Aktualisht nga kjo sipërfaqe ujitet rreth 800 hektar, ndërsa në pjesën tjetër në rreth 3000 hektar nuk ujitet për shkak të nevojës për rehabilitim të plot të rreth 18 km kanal kryesor ujitës dhe rreth 118 km kanale sekondare. Për degën e lushnjës. Në kuadër të projektit të bankës botërore, u përgatit projekti zbatimit të rehabilitimit të plot të saj. Por për shkak se rehabilitimi një segmentit të degës e lushnjës, kalon në përmjet qytetit të lushnjës, ku ka zbatim të punimeve, mund të cënohen nga zona e banuar, ky projekt nuk u financuaj gjithi, por u nda në dy faza. Banka Botërore financoi vetëm fazën e parë, që nuk ishte të bënte me zonat e banuara. Aty kemi probleme që zonat e banuara kanë dhe objekte me leje, pa leje, kështu që është një vendimarrje që kërkon një vlerësim shumë më të thelluar nga ky institucion. Kjo fazë e parë e projektit që u financua nga projekti i Bankës Botërore përfshin rehabilitimin e rreth 13 kilometrave të degës së lushnjës, nga rezervuari i Thanës deri në hyrje të qytetit të lushnjës. Sa më sipër, sigurimi i ujitjes rreth 3000 hektarëve të fushës së tërbufit mund të arrihet nëpërmjet implementimit të fazës së dytë të projektit të degës së lushnjës. Faza e dytë e këtij projekti sigurisht ka një impakt social të rëndësishëm, ka një vlerë rreth 470 milion lek. Pas diskutimit me aktor lokal dhe me donatorët e mundshëm, do të shikohen zgjidhjet më optimale për ta zgjidhur këtë problem me kosto sa më të ulët dhe me kosto kuptohet të ulët sociale gjithashtu. Për sa i përket pjesës tjetër të fushës së tërbufit, që është zona e çermave, çerma sipërme, çerma pasha, çerm proshk dhe çerm shkumbin, me një sipërfaqe ujitse për rreth 2000 hektar, ujitja është realizuar për rreth 400 hektar nga dega e lushnjës, ndërsa për 1600 hektar të tjerë, ujitja është realizuar me ngritje mekanike me stacionet e pompimit, rrogozhim pranurës së rrogozhinës